shkruan Ylli Pata. Është një thriller i vërtet historia 48 orëshe e tallazit që ka sjellë mjediset opozitare, çështja e linçimit të një intelektuali i cili u diskutua si kandidat i mundshëm i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës. Bëhet fjalë për Rudi Erebaron, një intelektual tiranas, artist, shkrimtar, laureat i çmimeve evropiane, poet, publicist, pjesëtar i lëvizjes së 10-orit, e së fundi një nga aktivistët më të zëshëm për çështjen e teatrit kombëtar. Zyrtarisht nuk se ka ndonjë qëndrim apo shpallje, por fabula ka qenë e tillë. Enkelejda Libeaj duket se ka biseduar me Rudi Erebaron dhe ka shprehur dëshirën që ai të ishte kandidati i PD-s për kryebashkiak, normalisht duke shtuar se kjo do duhet të diskutohet me strukturat. Erebara, i cili përveç se një intelektual i plotësuar, prej vitesh është një personazh mjaft i ndjekur në rrjetet sociale, një influencer në kuptimin e plot të fjalës, por që nuk ka bërë asnjëherë reklama mallrash kozmetike apo estetike. Ishte Rudi që foli i pari për miqtë e tij në rrjet në lidhje me mundësinë e kandidimit, e ku pati një endorsement të fortë nga njerëz të medias që njihen si përkrahës të PD-s ndër vite publikisht, por menjëherë pati një llum sulmesh nga përkrahës të foltores, të cilët në rrjet quajtën mundësinë e kandidimit të Rudi Erebarës si tradhti. E siç ndodh në kësaj rastesh nga militant të ngarkuar nga fiksimi berishian, emocionin e kthej në një batare llumi e sharjesh pa fre, por përveç kësaj vjen edhe sulmi artilerik thuajse i komanduar me bateri i mediave pranë Berishës e Metës. Po pse ndodh kjo? A ka kandiduar PD-ja Ali Beaj njerëz në disa bashki të tjera e nuk ka ndodhur kjo zulm më madh balte, madje as në bashkinë si Kamza ku Berisha e shikon si qendër të revolucionit? Duket se më shumë se me gestin e kandidimit e ka me profilin e kandidatit. Ali Beaj ka thyer rakullin duke sjellë në tavë një emër që nuk vjen nga kulisat partiak, por nga jashtë seksioneve, salloneve e natyrisht klaneve. Është thyer më shumë se akulli, xhami i Selisë së PD. Ali Beaj ka kërkuar një kandidat jashtë kafes së partisë, e ky realisht është një revolucion i vërtet politik në një farë mënyre. Ndaj është nxehur foltorja, pasi nëse nis me Rudin, kjo përzgjedhje bëhet standard që do të thotë se opozita do të kërkojë kandidat dhe për deputet, jo nga panelet, por nga shoqëria. E këtu realisht shuhet foltorja, e cila premtoi hapjen por doli më keq. Madje kush del si protagonist, shpallin si bashkëpunëtor të Ramës. Sa për info, si Lulzim Basha edhe Enkelejda Libeaj kanë qenë bashkëpunëtor, madje të ngushtë të Sali Berishës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.